Sofia Bird tha se është thellësisht e shqetësuar për një sulm ajrori izraelit mbi një shkollë në qytetin e Gazës të shtunën, që sipas zyrtarëve të mbrojtjes civile ka vrarë rreth 100 persona. Sulmi është dënuar nga shumë shtete arabe, nga Turqia, Britania, kurë diplomati i Bashkimit Evropian Josep Borrell e të tjerë. Në shkollë janë strehuar me mira palestinezë të zhvendosur nga shtëpitë e tyre. Shërbimi i emergjencave civile në Gaza, i cili ka të dhënat besueshme për numrin e viktimave, tha se rreth 100 persona u vranë si pasojë e sulmit të së shtunës. Izraeli tha në anën tjetër se rreth 20 militantë të Hamasit po operonin në atë objekt. Në disa video të publikuara në rrjetet sociale, shiheshin trupa të gjumtuar nën rënoja. Edhe një herë shumë civil të vrarë, tha zëvendës presidenti amerikane Kamala Harris, një herë është kandidate e demokratëve në garën presidenciale, dërsa bëri thirrje për rën pushim në Gaza. Ne jemi thellësisht të shqetësuar rreth raportimeve për viktima civile në Gaza, pas një sulmi të forcave izraelite në një objekt i cili ka qenë shkollë më herët, tha shtëpia e bardhë përmes një deklarate, duke shtuar se Washingtoni është në kontakt me Izraelin për të marrë më shumë informacione. Washingtoni është përballur me kritika në rritje, përfshirë ato nga grupet e të drejtave të njeriut, për mbështetjen ushtarake ndaj Izraelit. Sulmi i ajrorit të shtunës ndodhi pasi një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit tha se SBA do t'i jap Izraelit 3.5 miliard dollar për t'i shpenzuar për armë amerikane dhe pajisje ushtarake. Ne dim që Hamasi i ka përdorur shkollat si vende për t'u mbledhur dhe operuar, por ne kemi thënë vazhdimisht se si Izraeli duhet marr masa për të minimizuar dëmin tek civilët, tha shtëpia e bardhë. Dhjetra mijëra palestinezë të zhvendosur janë strehuar në shkollat e Gazës, shumica e të cilave janë mbyllur që nga fillimi i luftës tashmë 10 mujore. Sulmi i izraelitë së shtunës është më vdekje prurësi në luftën në Gaza, e cila ka marrë jetën e gati 40.000 palestinezëve, sipas autoriteteve shëndetësore të enklavës.